Faleminderit shumë, faleminderit Linda, faleminderit orkestra për atmosferën. Faleminderit shumë. Atmosferë e mrekullueshme, u knaqën zojat. Nuk di që shmujtët me nejt ullë që pëse su qutë. Qede. Mirë, jemi këthyrë në pjesën e fundit të emisionit. Mlejoni të falenderojt gjitha ta që na mbështesin. Do të fillojmë me kolegjin AB. Kolegji AB është institucioni i parë jo publik i arsimit të lartë në Kosovë. Si tillë është investimi më i madh në vend në fushën e arsimit. Për të gjithë ju që dëshironi të bëheni pjesë e liderit në arsim, mund të drejtoheni në faqet zyrtare të kolegjit rreth aplikimeve të hershme për vitin akademik 2024-2025. E falenderojmë kolegjin AB. Ndërtuar mbi standarde evropiane, The British School of Kosova është institucioni edukativo arsimor që u ofron nxënësve shkollim bashkohor në të gjitha nivelet e arsimit para universitar. Në British School of Kosova tashmë do të mund të gjeni edhe drejtimin më të ri të programimit. Për më shumë, vizitoni faqet zyrtare të shkollës rreth zbritjeve për regjistrim të hershëm për vitin akademik 2024-2025. Faleminderit shumë, British School of Kosova. E falenderojmë Ujin Rugove. Uji Rugove është ujë cilësor që vjen tek ju direkt nga burimet natyrore. Kompania Rugove përmes ujit sjell tek ju brenda shtëpive tuaja apo kudo që e konsumoni freskinë e bjeshkëve të Rugovës. Tani Uji Rugove ka ardhur edhe me pamjen më të re dhe me dizajnin unik nga letra, materiali i cili riciklohet dhe e ruan ambientin. E pifshi për shnet. Faleminderit shumë Uji Rugove. Patos dhe Perfeta janë brendet fuqishme ndërkombëtare të cilat i sjellin dy shije të mrekullueshme dhe shumë të pëlqyera nga të gjithë ju, e sidomos nga fëmijët, të cilët i pëlqejnë shumë dhe nuk e kalojnë ditën pa një patos apo pa një pjesë buke me Perfeta. Për ju që e vlerësoni shijen e mirë dhe unike, në Patos dhe Perfeta e keni të garantuar. Faleminderit shumë, Patos dhe Perfeta. Pa dyshim që energjia ju nevojitet në çdo moment, prandaj për ta arritur atë, ju a rekomandoj pijen më të mirë energjike Golden Eagle. Cilësia dhe shija janë ato që Golden Eagle e bëjnë të parezistueshme nga të gjithë. Golden Eagle është krenaria e prodhimeve vendore dhe si e till, ajo eksportohet në më shumë se 30 vende të botës. Për energji, mos e ndroni. Faleminderit shumë kompania Frutex. E në këtë pjesë të fundit, sonte kemi të ftuar një personazh të cilin e gjejmë mes profesionit të doktorit dhe së fundmi edhe të politikës. Ai është onkologu ndër më të njohurit kosovar dhe një ndër onkologët e parë në Evropë, i cili shërben në klinikën digitale. E mirëpresim në studio Ekrem Hysenin. Dhe kënaqësi që të kam. Mbrëma, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi të shoh këtu dhe të komunikoj me ju dhe teleshikuesit. Dok, kemi pasur së fundmi. U bë kohë mirë, po mas shumë të që të kemi pa në televizor ka qenë për politikë e për profesionin pak më rrallë. Si po shkon kjo pjesë? Ka marrë malli? Profesioni është diçka që ne investojmë shumë, familja jonë investon shumë, edhe nuk është një rrugë e letë, nuk është një rrugë e shkurt, të cilës vërtet mendoj se i kemi bo, si tush, i kemi bo i zmet, edhe kjo formë e komunikimit me shoqnin, me njerëz, edhe në ka bo që të jemi aty ku jemi në kuptimin e profesionit, në ka bo që të kemi kontakte tonat, kemi njerëz, të kemi ata cëllë vërtet në kam përkronë për sfidat, gjitha ato që i kemi pas, edhe një kosisht pikrisht kjo aktivitet i joni mund të quash social dhe profesional, e ka bo që të tifutem edhe politikës, që të vazhdojmë karrierën jo vetëm në profesion, po profesion dhe politikë, të dyja bashkë. Dorën zemërën, kur isho mjekët që futën politikë, më dhimëset shëndetësia, më dhimëset pacienti, jo pse nuk ja bëjnë hizmetin edhe politikës mjekët, po e ke pas të vështirë që kohë nga mjekësijat të investosh në politikë? Profesioni i politikës është diçka që ndërtohet gjatë jetës, nuk është diçka që e ndryshon dhe e merë sot politikën. Po ashtu, unë mendoj që edhe të dyja bashkë
janë diçka që mundesh me dhon kontribut dhe un pikrisht e kam zgjedhur këto me të dyja. Unë edhe sot e ushtroj profesionin për ditë. Nikosisht edhe në aktivitetin politik të cilin e kemi relativisht të ngjeshur kohën e fundit. Nuk është se shkputesh nga njëra dhe merr tjetër, nuk duhet ta kalosh një urë dhe të bësh diçka tjetër. Ajo që mendoj unë që jo rrallë. Cila ka nevojë më shumë, politika për shëndetësinë apo shëndetësia për politikën? Cila e shëron cilën? Mendoj që pikrisht duke pas kontakt me njerëz në nevojë, sepse pacientët janë njerëz në nevojë. Dhe duke pa qasjen e politikës, mendoj që kjo është imponimi që shumë mjek kalojnë politik, duke i ditë halët e këtyne dhe duke mos marë përgjigjet nga politik bërësit për këto halë dhe duke mos i zgjidhë çështjet që duhet vërtet të kenë një qasje imediate me një përgjigjet shkurt, thjesht, qartë dhe aty për aty që të bëhen ndryshime dhe t'ju krijojnë kushte më të mira. A thonë nëjëherë si kur t'ishin edhe politikantë si doktorët që e gjenë diagnozën dhe t'a japin ilaçin? Këta politikanë t'i gjenë 200 smundje për ilaqës t'japin. Mendoj që politika duhet të zidhe t'i gjenë më të thjeshta dhe ashtu si që i merë kërkesat, trajtohen edhe t'u jepet përgjigje. Pa pas nevoj me i kompliku, edhe pikrisht mendoj që kjo është edhe ajo imponimi imperativ, që edhe mjek edhe profesionet tjera të kyqen politikës dhe t'i bojnë bashkë kontributin me gjitha ato që bagazhin e vetë që kanë kriju gjatë gjithë jetës. Së po them si mjek, këtë pak më vonë, po si politikanë e ke fitu respektin jo vetëm të lapjanëve dhe të pëdujeve, po të qitë Kosovës me mënyrën se si e paraqit në fushat, me diskutimet, debatet dhe këto gjëra. A u shgënjeve që nuk fitove? Aktiviteti ju në politikë, fillimisht si fillim, ka qenë një lloj kërkese nga elektorati, sepse mënyrë veçantën për dujevë, LDK ka posë në vitin 2021 rezultatin më të ullët në historinë LDK si parti politike dhe ka qenë interesant që... Dhe aty është në bajtë si bastioni LDK-së, dhe më thonë, ka qenë gjithmonë bastion. Specifika e për dujevë si bastioni LDK-së dhe rezultati zgjedhjeve nacionale në shkurt vitit 2021 edhe kontakte i madhë me njerë, sepse jam relativisht i sigur që ka pak njerë që kanë në shumë kontakte me njerës gjatë ditës sëso që kemi ne, këtë e bënë edhe profesioni, po nikosisht sot edhe politika. Në atë ku, po flasë për vitin 2021, ka qenë një presion njerës zakon shumë i njerësve, po nikosisht edhe kërkes strukturave, udhëheqëse të LDK-së të angazhohemi aktivisht, sepse është e ditur që ne kemi qenë gjithmonë LDK-së si familje, nuk e kom pas letë, kom rezistur relativisht shumë, për arsye se nuk ka qenë planet të në aktivizimin në politik, edhe të e pa këtë, si tush, këtë presion dhe të e pa këtë, kur njerëzit drejtuar me ato që jetë në alon keq, atëherë e kom diskutu me familje, me nusën realisht, edhe fillimisht i kom kërku leje për kohën e saj që kom i amarë me aktivitete politike. Përveç kësaj, normalisht që një kohë e madhe familjes mësanej dhe më shkrihet në atë aktivitetin e përditëshëm dhe kja ka bo që kemi fillu shumë seriosisht një reformë në degë, fillimisht si ushtrues dhe tyre dhe nga një rezultat shumë i keq në për rrëth 3 muja fërse që kemi punu në degë, jemi këthy si fitus në rundin e parë. Edhe sot LDK është fitus e pas një humbje pa balotash që e ka pas në zgjedhjet lokale, jemi këthy prap të partë. Unë sot nuk jam kryetar i komunës, përshkak se me balotaj nuk kemi bo koalicionet pazakonta, s'kemi pranu me bo koalicion të lojt ujku me dhim, po kemi pranu me përfasu qytetarin ashtu si s'na ka besu dhe si që jemi prezentu në fushat. Mendoj, dhe jam shumë i bindur për këtë, që edhe në politikë dhe gjithë ku tjetër, njëtë, në familje, në aktivitet profesional, gjithë ku në duhet këtë moral. Gjithkun duhet këtë regula, gjithkun duhet këtë kufizime, gjithkun duhet këtë liri, dhe gjitha këtu duhet me e pas një balans, se jo gjithë shka është, që është e nevojshme me e bo, për me arrit një qëllim e arsjetan një farmyra të sukses, dhe normalisht e kjo ka bo që ne sot t'jemi përfasus të qytetarve, si LDK, si parti e parë në kuvendin komunal, dhe unë të mos jem kryetar komune, për cëllën po këthejnë atë ajo, a ishtë është gënjim,
motivim më të madh se sa për krahjen që kemi pas në fushat, nuk di ku mundesh me e gjithë. Është diçka që nuk lexohet, është diçka që nuk mundesh me nxjerr nga librat, është diçka që e merr vetëm kur e gjenat për krahje ato dyert të hapura të familjeve, të njerëzve, të cilët mirëpresin në atë mënyrë sa që e ndjen veten sikur i jep pjesë tyre. Dhe kjo ka bërë që edhe sot të jem pjesë e politikës, për me ju këthy një bërç të madhë, të cilin bërç ne e kemi morë në të fushatë si përkraje, ku është ajo ndjenja e përkraje se nuk përshkryhet. Dhe unë sot për këti emisioni shëzoj rastin dhe e këmë thonë edhe ma herët, ti falenderoj të gjitha ta përkras të cilët pa rezervë, pa interes, s'kam pos kërkesa, dhe thjesht në kanë donë për kraje për ato që në kanë njofë dhe për ato që kanë mendu që mujë mi a dalë bashkë. Dhe jemi sigur që kjo ka më u këthy në realitet një tardë metafor, për arsye se kjo për kraje nuk është diçka që mundet, as nuk blihet, as nuk shitet, as nuk mundesh me huazua, është diçka që buron në të shumë. A i bje kjo që po përgatitesh për zgjedhjet ardhme? Kjo i bje që po bëjmë përgatitje për sfidat e ardhme të cilat janë zgjedhjet këto dhe të tjera që mund vinë dhe ta japim edhe kontributin të, po nikosisht prezentojmë programi cili do tjeti besu shumë për njerëzit, po nikosisht do tjeti diçka që ne besojmë shumë dhe jemi të sigur që besimin që ata në kanë ofruar jetë deri sot, në kanë ofruar shëndetin dhe jetën e tyre në kanë besu, për mes kësoj rrugë në besojnë edhe në të tjera, sepse njeri ju nuk kryohet sot brenda ditës dhe të dalim me një qëndrim që unë jam kësot, njerëzit e vlerësojnë jetën, dëmon një procedur që për shumë vetëm aktiviteti profesional është 21 vjeç, po një kosisht edhe traditën familje, vlerat cëllët ataj ju japin një notë, dhe kjo notë ban që ta kishat përkraje që është e diçka që nuk përshruhet. Pra, po bojemi gati për sfidat e ardhshme të cëllat... Sfidat e ardhshme, e ardhshmja me afer, ta është zgjedhjet qëndrore, që i bje, pa dyshim do t'jeni kandidatë në listën e LDK-s për deputet. Ne do të dëmoj jemi të ubo gati me një ekip të rej, e cëla është një ekip që premton shumë, njerëz profesional të ri me vizion të qartë, që nuk e mohojnë nësiherë kontributin e tëne për kauz, dhe me këta njerëz ne pobojemi gati që të nxjerrim LDK-n të pare në zgjedhjet qendrore, jo vetëm po duje po nivel të Kosovës, dhe nikosisht edhe unë do të jem pjesë e listës, besoj. Po, si po të duket se po qeveris, zoti Bulliqi? Ne jemi në kontakt shumë të shpesht me njerës, për mësë me thonë, kemi në bazë auditore, mesatarisht funksionuj me rrët 200 telefonata ndi dhe nikosisht 30-50 kontakte auditore, këto e banë profesioni, po nikosisht e aktiviteti jo në politik. Normalisht që nuk mungon budgeti, po mungojnë projekte të cilat bojnë një impact madhë në jetën e shtetarit, dhe me shgënim të madhë sot edhe në këtë emision që po vi për i disa takimeve që i kemi pas gjatë ditës, dhe kjo ka të bëjmë me spitalin e Podujeves, një premtim i kryeministrit dhe Bulliqit, dhe që, dhe më thonë, tani është marrë vendimi që kjo spital të mos funksionalizuat, sepse vendimet kanë qenë edhe maheret, por të këthejet në nivel poliklinika, shpra thjeshtë një kamuflimi mund shumë i shgënimit madhë qëtëtarë, do të me bo një analizë pak ma tjeshtë dhe me prezentu para qytetarit, Komuna Podujeves nga qendra e Podujeves deri në fshatin ma të largët, i ka rrëth 30 km, fërsisht gati 20. Pra nuk bëhet fjallë për një region geografik të vogël, nuk bëhet fjallë për një komun të vogël me numër të banorëve, banorë rezident me ndohet që jenë tani rrëth 80.000, ndërkohë që jo rezident dhe të gjithë bashkë rrëth 110.000, pra bëhet fjalla për një komunë të madhe, me një shtrirje geografike të madhe, dhe me një specifik që derim Prishtinë, dëmonë janë rrët 60-70 km, për i fshatit më të largë, dhe gjithë kjo është e mjaftushme me marë një vendim, me funksionalizu atë spital te për të domëzdoshën për të njerëz. Premtim elektoral i kryeministrit bashkë me kryetarin aktual, ndërkohë që sot merët vendimi... Kjo është një... Një për shembujve që e marim. Një për shembujve. Oke, nëse do të duhet, ja jepje 3 ide, ose 3 këshilla, qëfar të bëj për qytetarët me urgjensë? Cilat janë ato?
Shtetërorët Llapjan sot kanë nevojë me pas ngrohjen qendrore. Ngroja qendrore. Një qendër multifunksionale e cila është duke u bë dhe e cila nuk është as për sa afër me ajo që kemi nevojë. Dhe njëkohësisht duhet të ketë shumë më tepër investime në bujqësi. Këto janë vetëm tri nga ato të cilat si specifika si komunë që i kemi, mundet shumë letë me përmirësu ekonominë familjare, njëkohësisht edukimin e gjeneratave dhe cilësinë e jetës qytetarëve. Me këto do të kishte mundësi me rujtë edhe ambientin. Pra janë disa benefite të mëdha të cilat mund të mundet. Okej, tri hajtë pranoja një punë të mirë që e ka bo. Që ka po di shkatë mirë? A ka mundësi më mdimu, dikush mos për e gjejnë? Jo, nas jemi të lapit, se dim. Sinqerisht nuk kemi bindu që u bo di shka një projekti madhi cili... Asni, asni? Projekti madhë është projekti cili si ide është me formën e të menduarit për te jasaj që diskutohet për ditë. Një diçka që ka impakt afat mesëm dhe afat gjatë një jetën e qytetarëve, dhe unë këto se këm gjetë. Nuk kemi bindu që diçka e tillë ka ndodhë, ndryshim nuk ka pas, sot investimet bëhen në asfalt, edhe investimet kapitale në burën në asfalt, dhe pikrisht ka qenë kjo sistem që gjatë fushatës është diskutu shumë, është diskutu dëmonë investime për para e më bëhen në asfalt, dhe ato sot pëndodhin prapë, pra asë një ndryshim, asë një projekt i madhë, ta zomë një liqa shtesë për ujitje dikun lapë, që janë disa vendet shumë përshtasme, ta zomë qendra multifunksionale cilat do tishte një miks i mirë me sportit, aktiviteteve edukative, kurseve të ndryshme në dekodim dhe programim, të cilat do t'i mundëson të një objekti përshtatë shumë një kosisht me angazhimin e grupeve caktume për edukimin e këtune njerëzve. Një bibliotekë si pjesë ati asoj qendre, dhe përveç bibliotekës edhe një qasje në një bibliotekë për shambull elektronike diku, ku komuna duhet ishte ajo që e pagun qasje në këtu bibliotekë elektronike në përbut, që ka shumë të tila, ku student dhe të rinë do të këshin qasje në gjdo loj literaturë që ata do të këshin nevoj. Oke, do me thonë, asë një të mirë nuk pja pranon. Një gjeni. Jo, ju është ideja mi a gjithë, mi thonë puna e marë diqka e, se ne themi semaforat janë të mirë për shambull. Shumisën e kohës për janë jashtë funksion e dhe në vishti parë. Oke, tani, si të kanë diku politika dhe ti? Të ka bo njeri matë mira, matë keqë? Unë ndëshë politika të jepë një përboj të cilën nuk mund është me mësu nga libra dhe nga zanati tjetër, dhe më ndëshë që është një pregaditje e mirë në njërë veçantë me njovë dhe me respektu njerës për atë që janë, dhe pjesa tjetër një pun ekipore të cilën ta imponon aktiviteti politik, për cilën duhet me i vlerësu shumë ekipen, por një kosisht të më këthy me i falenderu, sepse bojmë pun me vetë mohemë dhe unë sot e shudzë e rastin me i falenderu ekipen që shumë nga pun që unë dhe duhet i kryja, ata ma ndimojnë dhe ma lecojnë si punë dhe unë e kam shumë më kollaj pastaj me vazhdu me aktivitete. Pra është punë e ekipore, është do mosdoshme, vizioni duhet jetë i qartë dhe një kosisht ekipa duhet jetë profesionalisht e pregaditur. Po të ti si ka ndiku? Ka bë njëri matë mirë? Politika ndikon shumicën e rasteve të mërkuën e familjes dhe kjo është një sfide madhe, për cilën ne njëmi në Kosovë si njërës familjar, po në njërë specifike e vlerësoj shumë familjen edhe kjo nuk është diçka risi, sepse është diçka që mendoj që aty njësët gjithë shka energjia e madhe me fillu ditën, fillon aty dhe një kosisht ajo lodhja e madhe në fund ditës, dëmon aty të heqet edhe e ka një efekt tjerë zakonisht të keshën këtë pjesë, po fillimet e para kjo vrejet dhe do të me e bo një balans mes familjes dhe kohës që do të me e kalu jashtë, dhe kjo mëne që ka efekt negativ. Ndërkohë që ka shumë efekt pozitiv, sepse tjep mundësi me njofë shumë njerës, njërë të veçantë ata që e kanë me si tush me knasi, me taku njerës, kjo të jep mundësi dhe ne njëhemi si tip që kemi shumë qef me kalu kohë me njerës. E the vetë që mas pari e ke njoftu bashkëshortën, gruan, i ke marrë leje, po tani, ka ankesa bashkëshortja për kohën?
nuk kemi diçka të madhe jashtë planit, tani veç e diskutojmë që kohën që kemi, ta kemi kohë sa ma cilësore dhe ta kalujmë sa ma shumë me familje, por kjo normalisht... Si po i dukesh si politikan? Që nga interesant se këtë pyetje që këmë basi herë, mendoj që sa të dalë nga emisioni, kjo do tjetë pyetje e parë që këmë bëja bo. Para se me e pyetë si kalujmë punë. Okej, të me thonë, si po duket si politikan bashkëshorti? Doktor, nështë ta ma mirë. Tani, kemi përgjedh bashkë me ju një tri fotografi, që dua ti komentojmë. E para, nëse mund të shihni në ekranin atje, është, ju jeni në ordinancë, me familjen. Akume se kom po foton. Po, besoj që mund të fokusojnë në ekran. Kjo është një foto, gjatë një kujdestarie 24 orëshe në klinike në onkologjisë, ku ka qenë kërkese imja ndaj nusës me i marë kalamajt, pra me i marë fminë edhe me ardhë me i taku fminë se ishë botë gjatë dy ditë që si kësha pa. Vërtetë mori mali edhe prapisha 24 orë, pranun, ata me zyqës pritën, edhe e kam me shumë qefë, se ma bon shumë qefin që erdhen, edhe e pata një gjusë mëre që nuk pat nga rkesën kujdestari. Kur kanë dohet kjo? Jo kanë dohet tani vonë, mund këtë disa mujë. Nuk kanë qenë tjetër herë kështu krejtë bashkë? Në punë? Ja, nuk është diska që... E praktikon? Që bojmë shpesh, për mësë mund të e për rallë. Dhe ajo foton së fond, pra mrapa nesh ajo pikturat, realisht është... një foto e nëzjerë nga interneti, është liseni Batlovës nga vendi nga ku vi unë, nuk është Zvitra, dhe më thonë, është Batlovë e ta kemë qartë. Po? Shpesht të ndodhë që t'jesh në kujdestari gjithë mjekve ju ndodhë kjo. Ne shërbim... Si kaloni këto momente? Si përbaloni këto momente? Ne në klinike në onkologjisë shërbim për ditë si specialist në ambulancë, pra kemi konsultat ditore, dhe po ashtu gjdo të teten dit, kemi një kujdestari 24 orëshe, pra i bie gjithmon një dit një avë, po që shtyjet për një dit. Pra, nëse sot këmë qenë ditën e hanë, javën tjetër jam të martën, të mërkuren, edhe duket në sen që nuk është shumë shpesh, po për me kalu kohën jashtë familjes nuk është edhe pak, pra, kjo në masanin ndërthuret edhe me planet tjera, ndërthuret me aktivitete familjare, me aktivitete politike dhe kër i bën bashk, ju rral të përruhet me mungesën në larë familjes. Si ju arsueto është fëmive? Qëfar kërkesa ka në ta? Gjithmonë, kër dalim, në kërkujnë dhe më thonë thjesht mos shka, edhe e kemi gjithë një metod, kemi shku mi adhonë agjit një neksi. Okej. Po kur edhën dhe e panë që ti jenë në klinik? Pikrisht aty e kuptun që agjë aty është, se aty këshim një 10 gjallarë të shtru në klinik. Oke, profesioni fëmive dvegjel, vetëm njëra për më duket më e madhe. Ju pëlqenë profesioni jëtë? Unë kam dy vajza, Ela, dhe më thonë tani më prelli ban një më vjetë, Bora, e cëla dhe më një ka bo 5 vjetë, edhe është djali i vogli, i cilin të tori ka bo 3 vjetë. Pro për vitë në kohë. Ju pëlqenë profesioni mjekut, sepse gjithë fëmit në jemi mësu mas pari me lujtë rolin e mjekut. Ela e goca madhe, pra është e pasjenu me mas profesionit mjekut dhe një kosisht sot thot do t'jemë onkologi arshme në profesion të babit. Dhe besoni që asiherë nuk e komi nkuraju për një diska t'ilë, se du me elonë dhe risot arri një mosh të pjekurisë vetë me i dhoni djetë, në fond me i diskutu prapë. Ndërku që Bora është e vogël 5 vjeqë dhe djali, aj veç dhe më në kërkesën e ka me qenë në babi. Si duke të kjo ideja që edhe fëmi tu të shkojnë profesionin të antë? Mendoj që mundet më u trashegu, por në asni mënyrë me imponu si profesion. Nëse natyrë shumë e zjedhë, do të ketë 100% për krajën time. Nëse, dhe më thonë, ka ide të tjera, do të ketë për krajën edhe për ide tjera. Kur e ke zjedhë ti këtë profesion? Si ka ndodhur? Unë këm përfëndu shkollën e mesme në Podujevë në gjimnazin Aleksandër Gjubani në vitin 1997. Jo rasisht e këm zgjedh mjekësin, sepse e këm pas gjithmonë si thush target që si profesion të ke mjekësin, dhe
ka qene e periuda e vështirë, dhe më thonë para luftës, ne me idene një miku tim që sot nuk jeton mo, ka qene doktor Mehdi Kodraliu, i cili të mund kanë ru jetë në moshën shumë të rejë si mjek, kom shku në Tiranë edhe atje më pranu në fakultet. Atje kom përfundu studimet 6 vjetë, dherin vitin 2003, edhe kemi pas një besedë që du me e bo për publikun me bot njërë, me prindin, babën tem të ndjeri, cili ka të, dhe më thonë, 3 vjetë që sjeton, ka qenë hera e parë që jemi nda keqën në telefon. Hera e parë, se e diskutuam për punën e provimit pranusë në Tiranë, edhe ka qenë e periuda mas në të shtatës, mas të razirave, edhe më tha, harroje që ke ime shku, tha kjo sështem që diskutuat, edhe aj nuk e kishë kuptu që unë e kësha thirë me i tregu jo me e pyët. Edhe masa ne i vazhdovat nesërmen për Tiranë, kemi bu atër ultimet kanë qenë relativisht fështira, por mes Macedonisë me 2 autobusa, dherin kufi, masa ne kufirin, pas kufirit në Qafthanë, kemi vazhdu me autobus tjetër, edhe kanë zgjatë shumë. Nuk isha shumë i knasën aty ku shkova dhe mënyra që e poshë funksionimin, por e kishim qartë synimin. Aty u pranuam në fakultet dhe kemi vazhdu, jo rralla kemi pas temë diskutimi me babën, këtë pjesën e asoj bisedës, sepse dëmonë si prend, shqecimi i ti ka qenë për gjendjen që ka qenë Shqipëria në atë ku, ndërko që ne veç e vendosëm me shku edhe me vazhdu si sfid, me thonë, në profesionale këtë temë, masë ju pranum në Tiranë, e kalum provimin pranus, atëherë kemi vërtet ka qeni vendim jo i letë, por që ka qeni pa diskutushëm, 6 vjetë, për 6 vjetë, masanim vitin 2003, realisht 3 mujë pa u bo 6 vjetë, veç që kemi marrë diplomen edhe jemi këthy, masanim kemi punu në Kosovë. Sot si onkolog. Dhe më thamë, vendimin e ke marrë vetë, që ta kemi të qarë, sepse ka shumë prinder që u hajmë pënojnë, ti e pas ke marrë edhe me një diskutim që po e mba në mëndë me papajnë. Kemi pas si tem disa herë pas masasoj kuhe, pra ndaj më kujtuat shumë mirë. Atë ka thonë mirë që së më ke ngut pak të. Asi herë se ka pranu, gjithmonë e ka pohu me kukë. Asi herë se ka thonë me fjallë. Me gojë, jo. Në me thonë me kukë, ka thonë mirë që së ke ngut. Po ti, a ke pas dyshime atëherë që pse vendosa, nuk e pyta prindin? Në më thonë, ka qenë një dashuri për profesionin kjo? E kom pas si diskutim vendin ku vendosëm me shku në fakultet, edhe e kom pas dy persona që më kanë thonë, njoni ka thonë, ti e din, dhe kjo ka qenë nona, dhe tjetëri ka qenë vlau, i cili edhe a i sjeton, dhe më thonë, është vëronë luftë në vitin 99, si 22 vjeqarë, me to jemi rritë bashkë, edhe tha, dhe më unë mendoj që ti do të me shku se bëje logarinë si kur jetë shku një pushim, edhe që është e kemi bo. Shumë interesant. Kalem tek një fotografi tjetër, një aktivitet në Tiranë, po më duke të është kjo faqe gazeta, po? Kjo është një foto që është marrë nga një aktivitet i jo një politik në të kohë, në formë protestës, që kemi organizuar... Si student. Si student, në të cilën kjo ka qenë korriku i vitit 1998, veç filloj ajë destabilizimi i madhi gjendjes në Kosovë, edhe nëse ka mundësi regjia më në e këthy edhe një herë foton, po, lutem, se jam shumë i sigur që asë një pej teleshikuzve nuk më njohen, se atëre e këm pas edhe frizurën relativisht mirë. Cila është ajo? I pari nga majta në të djathë, sot është mjek. Për Zotin dhe Shqipërin? Ajo zoni atë është sot doktoresh në QKU, edhe i pari, edhe i treti është dëprim në Koqina kirurg i fëmijëve, edhe në QKU, dhe pastaj jam unë, zgjoni shqiptar me atë sloganin që bartnim, ka qenë një organizimi studentve të cilët, pra, konform asoj nevojës me bo aktivitet më të madhë dhe ajo që ishte në sfond, ishte një gjendje jo e mirë në Kosovë, edhe ne këshim nevoj me edhonë atë situshat jehonën që duhet gjithë të angazhojemi, sepse lirija nuk vjen vetë. Këto dhe më thonë e kemi po dhe e kemi... Komuniteti studentve nga Kosova në Tiranë ka qenë shumë i...
Ka qenë kompakt. Lidhur, shumë kompakt. Qenë kompakt. Keni bërë shumë aktivitete. Dhe ka qenë komunitet kompakt. Numri studentëve ka qenë shumë më i madh se sa që mund të mendohet dhe në mënyrë të veçantë para atë kohë, para vitit 1999, Shqipëria ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në shkollimin e brezave, sepse domthonë dihet që mënyra e shkollimit në mënyrë të veçantë e fakultetit mjekësisë ka pasur sfida të mëdha, pjesa praktike, po jo vetëm edhe në drejtime tjera, pra një numër i madh i studentëve kosovarë që kanë studiu e kanë gjetë një derë hapur për me vazhdu ëndrrën e tyre në profesionin e tyre ose me vazhdu përgatitjen e tyre profesionale. Muj me thonë që sot ka shumë profesionist të dëshmuar në botë. I ruani kontaktet? Me shumicën për tyre. Kujtoni sigurisht atë kohë. Po edhe këtu aktivitet politik, ha? Ideja ka qenë që ne të jemi pjesë një diçkaje cila vërtet pritet ishte e madhe dhe doli që ishte e madhe dhe kjo ka qenë sakrifice madhe e popullit Kosovës për liri, për pavarësi, ka qenë një ëndër e madhe shumë brezave, jo vetëm brezit tonë, dhe u mendoj që kemi pasur shumë fat që kemi përjetu këtë tranzicion të madhë nga një pushtus i egër, barbar, dhe gjenocidial në një vend lirë ku sot mundemi ne me bisedu sot lirëshëm edhe me i diskutu këto si pjesë e historisë, po jo si pjesë aktuale. Faleminderit shumë dhe fotografinë e fundit që kemi përzgjedhur është me një histori të veçantë. Në tuaj, kush është personi në foto bashkë me ty dhe qëfar ju lidhë me ato? Kjo është Qëndresa Haliti, është një person që unë e kam shumë për zemër. Mendoj që është një për njerëzë më dashtën që unë i kam. Edhe takimin e parë që kemi pas me Qëndresën ka ndodhë në koridor të onkologjisë ku kjo ka pas prindin si pacient të onkologjisë. Ka qenë një takimi rastit ku kem kërkëj ndim një kosisht informata, po që nga atu 5-6 pyetje që u bonë në 3 sekunda, e patat pa mundur me idhon përgjigje dhe e mora me vete se ishte rrët 24 vjeqare. Po e kishte ashtë me shpirë të atë punë, sa që nuk kishë shumë nevoj me diskutu se u pa që ishte tepër e shqetsume. Edhe e marë përdore, shkojmë në zyre, masa ne kemi vazhdu bisedin për gjysëmore, tu mundu me idhon sa ma tepër informata, po jo shumë reale, po pak edhe një farë mënyre... Për babajnë? Për babajnë e saj. I cili ka qenë një person i jashtëzakonshëm, sot dhe laj nuk jeton, ka pas një kancer në moshkri, po që kanë qenë njerës që kanë ditë më të respektu dhe respektin që ta kanë bo, ka qenë shumë ma i malë se so aje që ne kemi bo për ta. Kjo ka qenë vetë në fillimi historisë, dhe masanej e ka pas një aksident relativisht ma, për mësë mëndë, aksidentit mërshëm. Qëndresa vetë? Vetë Qëndresa. I ka posë një bomë dore të cilën rastisht e ka gjetë sa vjetë jenë bomë mas luftë edhe i ka eksplodu në dorë, e ka humë kamë në synin durët, dhe moni ka pakjasht funksionit edhe ju rastisht e kam nëzirë atë foto se gjithmonë... Kjo është para aksidentit, si foto? Kjo foto është para aksidentit. Gjithmonë Qëndresa, kemi kontakte të regullëta me te, ajo kujton që neve na i japim shumë energjia saj, e këtë fëtë e këmë djerë i ora, si shësët mi thonë që ma shumë ne marim se sa që ajo na i jap neve. Pra, ne marim ma shumë energjia për jasaj. Qëndresa është një person i arzakon shumë, është shumë i fort, psikologikisht është tepër e pregaditun për ato që i kanë do dhe mënyrën si është sot, dhe jep shumë për njerëzit. Bën shumë, edhe unë, familia ime, fëmija e mi, nusja, vëzëzërit, motrat, gjithë dhe më onë Qëndresën e kemë për zemër, se edhin raportin tim me te, dhe po që se bojmë mungesat e shpia Qëndresës për një ku, ndoshtë edhe ku të vogël, normalisht që marim nota të doptat e Qëndresa dhe do të më shkumi i përmirësu urgjant. Ma shumë në e pneve kjo. Jeton normalisht tani? Me gjithë vështërsit, me gjithë aksidentin, me gjithë pasoja që i ka pas nga këj aksident, si e ka jetën Qëndresa? Qëndresa, dëmë aksidenti, i kalon defektet të mëdha fizike, por prezenca Qëndresës të gjithë neve në ndihmon një jetën tonë me energjin që në jepë. Edhe sot, kur e takon Qëndresën, kur ndahësh nga jën, dhije shumë i pushushëm, shumë jo i lodhur, është e kondër ta kur je i lodhër me to përshonë, sepse ashtë shumë ka mua betë, edhe ashtë shumë din
për jetën, a shumë din me dhonë, so që une fascinohem me atë qasje që e ka, po ajo mënoj që e mendon të kundër të shumisen e kohës, dhe sot deshta publikisht mi thonë që ne marim nga jo, jo që i apim një asaj. Dhe rastet si kjo që sa po të reguat për qëndrezen njën rastet tila që në bëjmë të reflektojnë, në bëjmë që të pyesim vetën për shumë gjëra. Faleminderit që e ndave me ne, do të donim që të jetoj një jetë sa më të mirë qëndresa dhe ju përgëzojmë për faktin që i qëndroni gjithmonë afër. Po ju përballeni me pacient vazhdimisht dhe profesioni juaj, onkologu, përballet me pacientë cilët ndoshta e kanë jetën në fundin e tyre. Si e përjetoni ju këtë? Si arrini që ta te kaloni këtë? Komunikimin me pacientët, raportin me pacientët? Asiherë nuk mësohesh me gjonat e këqija. Një lajmi keq është lajmi keq. Nuk, jo vetëm në onkologji, po mendoj në shëndetësi në përgjithësi, nuk duhet trajtohet smundja. Po që se trajtohet smundja, ne kemi trajtuar 1% të vogël problemit. Njeriu është çënje, pra është çënje njerëzore, është pjesë sociale, ka jetën e vet, e ka një familje, ka i ka fëmijët, i ka prind, dhe do të më u trajtu si tënësi. Do të më u trajtu si njeri që e ka një problem dhe ky problem në rastin konkret është smundja dhe në rastin akoma më detajuar është kancer. Po që se e trajtojmë si kancer, ne kemi humbë betejen me e trajtu si individ dhe kjo është e madhe. Pra, do të më u trajtu më ndryshe dhe ne mundohemi këto më ofru. Me e trajtu smundjen, me e përfshi trajtimin edhe të personalitetit ti, po edhe të antarëve të familjes edhe me e trajtu si problem social që sot bota vun nga kjo të lashe e madhe, edhe na dalin sfida, po mendoj që bashkëpunimin me këta njerëz e kemë tjerë zakonshëm. Edhe me familjet e tyre, kontakti me ta është një diçka që edhe ata janë në nivel shumë të lartë kujdesin dhe i familjarit të ne. Dhe rastet e tila të mahnisin me forcen që e kanë, me qëndresen që e kanë. Dhe më thonë, është e vërtet që ju japin shumë juve. E vërtet. Edhe ne mundohemi që gjdo vendim që marim, ta marim tjetë si një vendim që ne jemi njës nga vetja jonë, si kur ti ndronim pozicionet cili do t'ishte vendimi që do duhet ta menin ata për ne, dhe kjo masa ne të izvoglon mundësit e gabimit, sepse të unis për një situatet t'il, gjithmon vendimet janë tërsyshme, dhe te për tërsyshme. Dok, nëse i pytim kret njerëzit e botës, qëfar dëshire ke shumë për e tyre, thonë ta gjemi ilaqin për kancerin? A do të ketë ndo njëherë ilaqë për kancerin, sepse dim histori konspiracioni që egziston ilaqë për nuk e japin për njerëzit e tjera. Besoni se do të gjindët njëherë ilaqë për kancerin? Unë personalisht nuk besoj në teori konspirative, për arsye se jemi pjesë, jemi përfshim shumë në trajtimin e kësoj smundje dhe jemi pjesë edhe studimeve dhe seminareve dhe kongreseve të ndryshme, nuk ekziston smundja e kancerit. Ekzistojnë smundjet e kancerit. Dhe kur kemi një person që është me këtë smundje, nuk bëhet fjala për smundjen e ti, po bëhet fjala për smundjet e ti. Janë disa llojet e kënjiti person, por që kërkujnë trajtim specifik, dhe kjo ka bëhet dhe mjekësin që tjetë e individualizuar, dhe pikrisht duhen disa ilaqe për një smundje dhe kjo e bën pak ma sfiduse. Nuk është sikur se tuberkulozit a zonë për shambull, që e ka një shkaktar dhe i gjeni ilaqin një shkaktari. Është ma komplekse dhe ka shumë ma te për stereotipe, pra lojët të ndryshme dhe se cili loj e dënë mjekimin e vetë. Nuk mendoj që s'ka mu gjetë kura, jem shumë i sigur që gjenerata tona kanë me e pa, si për pjesë e më të madhët kësaj smundje, pra se ka shumë loje, dhe besoj që dhëtjemi dëshmitar të një ndryshimi radikal të trajtimit soj dhe të prognozës. Pra, ka shumë shprez dhe jem shumë i sigur që ne dhëtjemi dëshmitar të këti momenti shumë në rëndësi për njërzit. Faleminderit shumë, doktor, që ishe sante me ne, të knaqësi që bashkëbisedua. Faleminderit juve për ftesën, gjithmonë knaqësi që t'jemi në këtë studio me këta njerëz të mrekullueshëm. Faleminderit, shikues nderuar, këtu e përmbyllim këtë emision për sonte, ju falenderoj që na ndoqët, që jemi bashkë të premten, deri të premten, ju shkoft java parë.